Me shumë besim tek Zoti dhe me një devotshmëri të rrallë përpara Krijuesit, besimtarët e Islamit janë falur për më shumë begati, harmoni, paqe dhe lumturimes njerëzve. Besimtarët të shumë të Islamit kanë falur në xhamin e vogël të Durrësit, e cila njihet ndryshe me emrin Fati, namazin e së premtes. Ashtu sikur se është bërë traditë prej kohësh, edhe kjo e premte të imbushi me besimtarë të gjitha moshave mjediset e këtij vendi të kultit Islam. Sipas besimit musliman, dita e së premtes, ose e thënë ndryshe dita e xhumas, cilësohet si dita më e mirë e javës. Madje kjo ditë për besimtarët cilësohet edhe si një fest bajrami për javën. Kjo është dita kur njerëzimit i falen mëkatet. Dita e xhumas i orienton besimtarët drejt solidaritetit njerëzor, paqes dhe harmonisë. E thënë ndryshe, kjo ditë është e dobishme dhe e bekuar një herazi.